Vazhdojmë edicionin me informacionet të tjera. Presidentja Vjosa Osmani priti në takim kongresistin Mike Turner, kryetari Komitetit të përhershëm të dhomas e përfaqësuesve të SBA-s për shërbimet të inteligjencës. Zyra e presidencës njofton se raportet me SBA-n ajo i ka cilësuar strategjike dhe ekzistenciale ndaj ka falendruar kongresistin Turner për mbështetjen ndër vite, e të cilën ai ka dhënë Kosovës në rrugën e shtëndërtimit. Osmani ka potencuar se shteti i Kosovës është edhe histori suksesi e shteteve të bashkuara të Amerikës. Në takim me kongresistin Turner, presidentja Osmani ka bërë të ditur se synimi i Kosovës është antarësimin e organizatat ndërkombëtare si në NATO, Bashkim Evropian, Këshillë e Evropës dhe të tjera. Ndërkaq në raport me situatën e veri të vendit, theksoj se Kosova ka bërë hapa përmbajtësor në shtencionimin e situatës dhe se vazhdon të jetë palë konstruktive në këtë proces. Por ka theksuar obstruksionet e Serbisë si dhe veprimet destabilizuese në veriu në Kosovës në përmjet bandave kriminale të dirigjuara nga Beogradi, duke ripotencuar rëndësinë e zbatimit të plotë të gjitha detyrimeve që dalin nga marrëveshja e Brukselit dhe aneksi Ohrit.